Pas njetimit të kryer nga seksioni për hetimin e narkotikve në drejtorin vendore të policisë qarku Durrës në bashkëpurim me prokurorinë e Durrësit në kuadër të mega operacionit kombëtar antidrog të koduar Tempulli, u kapën në flagrancë dhe u vun në pranga shtetasit me inicialet GL 28 vjeç, si dhe shtetasit tjetër me inicialet MS 28 vjeç, të dy banues në Kavaj. Në subjektin berberane, në pronësi të shtetasit me inicialet GL, shërbimet e policisë gjetën një sasi kokaine të ndarë në 10 doza me qëllim shitjen, si dhe një peshore elektronike që shërbente për këtë veprimtari kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme.